10 euro në po i. Po de. A mujna mu kthy edhe na tash? Po, pa problem. Pa pik problem. Ai, po ofër bre jena ofër a pishem. Origjinali. Kjo është origjinali. Po, bre, çoj ku dush. Origjinali. Si Ja. nuk putet fare. Jo, sikur Për sa minuta mundesh me hongër tërin qet pjatë? Sa minuta? Po. Sa thosh ti? Unë për shembull mund të shkoj as një minutë. A e bojna një gol? Na po. Hajde e me A pas. e bojna? Po, Me me ka bo. 500 euro. bojna. Me sa? Me 500. Ja, s'po im jam kalu. Vin bajsh juve. Mos bëj gore. E, unë paguj 500, ti paguj 200, ta o pjatën në. Për 10 euro në po i. Po de. Ja, nuk tregon pak se kur t'i takoj moshatarët e prindve të mi, se po bojmë ka pak hajgare, ka pak bisedë. Krah të forta ki edhe edhe bashkëshortën tonë. Patjetër. Patjetër. Pa, Kraj djath. Krejt bilmetin e ka bo bashkëshortja. Bile bashkë idea thasht. Nuk diskutohet. I ajo. qa shef se tu më është tash ajo. Me fjalë, nuk ka si përpara, tash çdo gjë për shembull është më e lehtë, se ka qenë më përpara shumë më e vështirë, mm Mhm. -hmm. parasysh. Tash i teknike. Se tash janë teknika, lopët mjelen me makinë për shembull. Pikërisht shton do me të pyet, keni makinë ri? Kjeda. Veç më së që i keni ble vet. Ku? Vet- Jo, i kena ble vet. Vetë kena ble vet. Po, Vet financim çdo gjë. çdo gjë vet, Që kjo pak po ma prish qefin se çdo gjë vet. tek S'ka, shipos. si me Këtu tek neve. E kemi qeverinë e lodhme. Për ndryshe lem tash pak të foli. Garant edhe këtu i keni në për Borrice Borrice. e mbledh nga dora jo. nga një nga një. Nga dora. Vesh këtë sharrë. Nga biesh të sharrë. Për çka përdoret më shumë ti? Për çajna? Për çajna, për Ja, për, për- për koll, për vesh. Ta nuk e zëvendëson asnjë gjë ore. Për zemrana shqiptar që shvujna E. pe zemra krejt. Kjo është Ma shkurt kjo të kjo të ndron gjakun. gjakun. bro. Gjakun 100% Rimond, ndron vesh. rimond i trupit. E i trëndafilit Trëndafili e është për Trëndafili e çajra, për çajra. për ftohje. Po kërkohen të dyja. Po, të dyja kërkohen të dyja. A e dini që jam shumë i lumtur që ju kum taku sot? As po ja bëj rrafsh, Po, të po marrë bëj ju rrafsh, kallzoj shumë. që ma keni begatu që të emision me me ton këto të mira, për ndryshe këtë numrin, unë e lë numrin që është shkruan këtu, masanej për çka dojnë mi u kontaktu njerëzit. O, Faleminderit për vizitën. Edhe aty që është më e mira. Kufini, gjë që s'du të me pas hiç kufin, na, po nejse, Kuksi edhe me një herë domethënë është fshati në VZ që mundi me I gjetë pari. këtë familje edhe Ose ose nga Ose ana nga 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 komuna e Dragasha. Dragashit. Komuna e Dragashit, Krusheva. fshati Krushev, Novosej direkt. Shkoj të 10 thonë, bre. minuta. 10 minuta. A mujna mu kthy edhe na tash? Po, pa problem. Pa pik problemi. Ai, po ofër bre jena ofër, a Shumë pishem. afër. Shumë afër. Qa ku met pa kërku edhe pak suxhuk. Suxhuki, po. Suxhuki Merr është një shumë i thik, merr një thik. Ja më çfarë thike që e duhet. Pret mos më Qysh, a e leni shumë më tha, qysh... Po, e lëm me tha. E, Me fjalë nuk Shkaku du që mos prishet. që Kjo mos është prishet, i se ki me fjalë më shumë e çojmë jashtë, ne. Mhm. Më shumë shkon jashtë edhe Jashtë vendit edhe po, suxhukin, po, më shumë në Angli. Angli. Në Anglia, e në për Itali, e në shtetet huaja më shumë krejt. Çdo gjë bio ikën më shumë jashtë. Do të thonë prej Prej baktive mish, juve. prej baktive, prej mishit tonë, prej fermës.